Si pas prokurorisë përgjithshme dhe prokurorit Madrid Kulloli, ish ministri arsimit, zoti Miqerem Tafaj do duhet dënohet me një vit burg nga gjykata e lartë. Kjo, pasi ai ka shpërdoruar detyrën. Ka shpërdoruar detyrën, ka deklaruar zoti Kulloli në sallën e gjyqit, pasi ka akredituar ish universitetit vitrinat mbi 30 programe studimore dhe pse nuk plotësoheshin kushtet. E ka bërë këtë shpërdorim detyre me dashje. Vetë zoti Tafaj nuk ishte pranishëm në sallën e gjyqit, ndërsa vendimi për këtë kërkesë prokurorisë do të jepet më 14 prill. Kjo kërkesë e prokurorisë së përgjithshme vjen vetëm një vit pas kallëzimit të bërë për ish-ministrin Miqerem Tafaj, i cili në seancën e kësaj të enjte zgjodhi të mos jetë i pranishëm. Tafaj u kallëzua në 26 mars nga sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit, Plarin Dreca, i cili aso kohë zbardhi edhe padinë në një komunikim me mediat në daljet e prokurorisë. Depozituam dy kallëzime për ish-ministrin e Arsimit, zotin Miqerem Tafaj, që kanë të bëjnë me një dhurim të një prone, dhe një marrë një leje nga një subjekt privat institucioni arsimit lartë. Për mbrojtjen e ish-ministrit, kjo akuzë nuk qëndron, pasi ai ka vepruar në përputhje me ligjin, por është gjykata ajo që do të caktojë me vendim nëse ish-ministri, sot deputet i Partisë Demokratike, do të dënohet apo jo. Por çfarë ndodh nëse Tafaj dënohet? Në rast të një dënimi nga gjykata e lartë, Miqerem Tafaj do të humbë mandatin e deputetit dhe automatikisht ai kthehet në subjekt të ligjit për dekriminalizimin, duke humbur të drejtën për të ushtruar funksione shtetërore në të ardhmen.